ndaj 5 të ndaluarve, 2 prej cilve polic bashkiak, njëri punonjës i drejtorisë së bujqësisë në bashkinë e Shkodrës, si dhe për 2 qytetarë. Arrest me burg me afat 30 ditë ka dhënë për Alfred Nikolin dhe Gentian Bytyqin kjo gjykat, ndërsa arrest shtëpie për Adi Garucin dhe Aleksandoin, ndërsa detyrim paraqitje për Orlando Thepin ky i fundit për shkak të moshës së tij vetëm 17 vjeç. Pranë është ish deputeti demokrati deleguari i qarkut të Shkodrës nga Selia Blu zoti Flamur Noka që prej orëve të para të mëngjesit së bashku me simpatizantë dhe mbështetës së Partisë Demokratike ndodhet në këto mjedise edhe me ish grupin parlamentar të kësaj force politike për ta ndjekur hapasapi këtë proces. Sapo ka nisur në fakt seanca për ish deputetin Bart Spahia, brenda ndollen kryebashkiake e Shkodrës Voltana Ademi së bashku me kryetarin e Partisë Demokratike të Shkodrës Gjevdeta Muli dhe dy familjar të zotit Spahia. Zoti Noka, si është pritur ky vendim i parë për 5 të ndaluarit e përplasjes që kishin me policinë në KZ-n numër 3 dhe si keni lexuar këto masa sigurie të dhëna ndaj tyre? Masat e sigurisë të dhëna për policën bashkiak janë fytyra e regjimit. Të arrestosh dhe të marrësh vendim për të dënuar me urdhër politik dy policë bashkiak, të cilët ishin në krye të detyrës, duke zbatuar dekretin e presidentit, duke kërkuar policisë shtetit të zbatoj ligjet dhe jo urdhat e bandës politike që është në pushtet, ky është një akt kriminal. Vendimi i dhënë nga gjykata e partisë me pretendë të prokurorisë politike të partisë tregon fytyrën kriminale që ka ky regjim. Në vend që të arrestohen ata që shkelin kushtetutën, ata që shkelin ligjin, arrestohen dy policë bashkiak, mbrojtësit e kushtetutës, mbrojtësit e ligjit. Ky është akt kriminal i përsërisë procedurës. Prokuroria me informacionet që kam ka kërkuar dhe për zotin Spahia arrest me burg. Tashmë për pak minuta mund t'jepet vendimi. I drueni që mund të qëndrojë në burg ish deputeti demokrat mbi akuzat që kanë parashtruar, janë bërë tashmë publike ndaj tij. Gjyq politik dhe vetëm gjyq politik dhe asgjë më shumë. Deputeti Spahia ka qenë thjesht atje për të ndërmjetësuar, për të zgjidhur situatën dhe nuk ka bërë asgjë më shumë se kaq. Të akuzosh deputetin Spahia apo deputet të opozitës, të cilët i kanë përmbajt vetëm ligjeve dhe kushtetutës të vendit, do të thotë të bësh gjueti shtrigash, gjueti politike. Gjyqjet politike po mbarojnë. Orët e Tiranës e kanë përsëritur dhe e përsërisë. Mbaron ora e Tiranës me datë 30. Çfarë po ndodh? Do të ketë zgjedhje tha zoti Rama e përsëritur edhe nga Shkodra ndërsa ju protestonit. Edi Rama mund të bëjë zgjedhje në partinë e tij se s'ka bërë, por në Shqipëri nuk ka zgjedhje me datë 30 qershor. Sepse shqiptarët janë më të vendosur se kurrë të mbrojnë kushtetutën dhe ligjet në fyqi. Por shkallëzohet aksioni opozitar pas kësaj, çfarë do të ndodhë këtë ditë të mbetur? Nuk mund t'ju them më shumë detaje, vetëm këtë po ju them. Me datë 30 Edi Rama mund bëjë zgjedhje në partinë e tij nga si ka bërë, por në Shqipëri jo. Në Shqipëri do mbrohet me çdo kusht kushtetuta dhe ligjet e vendit. Dhe me kushtetut nuk ka datë zgjedhësh për qytetarët shqiptar. Si ish ministër i Brendshëm, si e shihni këtë seancë gjyqësore sot mbi 70 forca policie e komentuat më herët edhe me kolektuaj kanë rrethuar gjykatën e Shkodrës. Keni një përgjigje ndaj kësaj apo një koment? Ka shumë rrezikshmëri sipas jush? Këto skena të kujtojnë kohët e inkuizicionit. Banda në pushtet që po përpëlitet kërkojnë të mbaj pushtetin me dhunë policore dhe me vendime politike. Të harroj. Faleminderit. Mirë, ishim me zotin Flamur Noka, ish deputet i Partisë Demokratike. Natyrisht ne do të vijojmë të jemi këtu në mjediset e jashtme të gjykatës së shkallës së parë në Shkodër, ku po zhvillohet edhe gjyqi i fundit që kjo gjykatë kishte për ditën e sotme, ku tashmë do të pritet më sot edhe vendimi për ish deputetin demokrat zotin Bart Spahia, që është i fundit në fakt që do të shqyrtohet pasi më herët përfundoi kjo seancë për 5 të ndaluarit e tjerë, 3 prej cilëve punonjës të Bashkisë së Shkodrës. Në mjediset e jashtme në fakt vijojnë të qëndrojnë kolegë të zotit Spahia që kanë qenë pjesë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, por dhe simpatizant mbështetës të forcës politike pra të Partisë Demokratike që prej orëve të para të mëngjesit, diku rreth orës 8:45 minuta kanë nisur të grumbullohen këtu në mjediset e gjykatës së Shkodrës. E qartë, Bepin, të falenderoj, do të mbetemi në kontakt për zhvillimet e tjera pasi të jepet dhe masa për zotin Spahia. Faleminderit dhe ju të nderuar teleshikues, vjonit qëndroni me Radio Televizionin Ora. Thank you.
Kjo është Ora News.